Subscribe kanalin Shqipëfy që të sillet reate fundit nga show Bizi Vendor. Estradës shqiptare. I shtuar tash e 2 muaj dhe një çift i ri. Bëhet fjalë për këngëtaren Fiola Marina dhe të dashurin e saj. Nga fotot që postojnë, dysha vlerësohet se ata po shkojnë shumë mirë me njëri tjetrin, pavarësisht gjitha kritikave e thashëthemeve. Fiola Marina edhe para zyrtarizimit të lidhjes për ditëlindjen e saj, i ka dhënë sinjalet e para për një lidhje të mundshme, duke i treguar dhuratat luksoze që u bën. Fiola Marina sigurisht që i gëzohet jashtë masë e dhuratave, sa që i ndonë me ndjekësit e saj, sepse dhuratat janë konsideruar një mënyrë ideale për të shprehur emocionet e bukura. Dhuratat janë shpirti i festave dhe japin jetë dhe kuptim miqësisë. Përse një ditë si Fiola Marina të mos pranoj dhurata unike të personalizuara, sepse dhuratat zgjidhen nga njerëz special për njerëz të tjerë special, për t'i bërë momentet e paharruara. Një çift i dashuruar i bë dhurata njëri tjetrit për të dhuruar ndjesi të mirë, por jo vetëm dhuratat unike po e bëjnë Fiola Marina të jeton në ndjesinë e parallave për dhe ambijente i supervillës, ku ajo po jeton me të dashurin, është edhe më speciale. Një kuriozitet i madh është mbi shtëpinë e biznesmenit ku po jeton Fiola Marina. Ata po jeton një shtëpi luksoze dhe të jetë moderne, pamjetet të cilës i ka treguar vetë Fiola Marina, e cila është aderuar me mjafshije. Çifti i shitë se jetojnë në një vill me pishin dhe kopsht me hapsirë të mjaftueshme. Ndërtimi i një shtëpie të tillë është investim i kthyer mbrapsht i shumë viteve punë, sepse shtëpia është vendi më i rëndësishëm në jetë. Çdo detaj duhet të transmetojë individin e personalitetit për të cilën është krijuar. Vendi i shenjë që na mirëpret dhe përqafon duke na dhënë hapësirë për të shlodhur. E ku ka dhuratë më të bukur se kjo për Fiola Marinën?